luftarët e lirisë nuk ka forcë në botë që imposhtë. Ata janë, me bekim në Zotit, fitimtar dhe vetëm fitimtar. Jemi këtu në një kthes që na fton historia. Jemi këtu në një betim që kërkon e sotmja dhe ardhja jonë. Jemi këtu për t'i komunikuar Edi Rams, këti armiku të egër të qenjës shqiptare, se je i dënuar për jetë për shkak të votës shqiptarve. Se Edi Rama, birë gjenati, nipë gjenati, ke vite që silesh si gjenat me votën e shqiptarve. Ke vite që shqiptarët votojnë dhe ti nxjerr hanxharët e krimit dhe bandave për të ekzekutuar votën e tyre.